nxënës të ndëruar, mirë brama. Ne në vazhdim do të mundohemi që ta llogaritemi këtë llogaritëm të cilën po e shihni këtu në këtë fletë. Pra kemi 4 fuqinë llogaritmitërisht me bazën rre 2-shit plus llogaritmi 2-shit me bazën e 4-ta minus llogaritmi e 6-shit me bazën 16. Për ta llogaritur këtë llogaritëm ne do të mundohemi që këtë ta zbërthejmë anën e formulës a në m plus m është e barabart me a në n herë a në m. Dhe në bazë të kësaj logaritmi dhënë mund të shkruhet në formën 4 në logaritëm i 3-shit me bazën rraja e 2-shit herë 4 në logaritëm i 2-shit me bazën e 4-ta herë 4 në minus logaritëm i 9-shit me bazën 16. Qëto përshënina me ne dhe do të që të mos e ngarkojmë shprejen do të mundem të logaritmi veç e veç të 3 shprejet apo ma mirë me thonë të 3 faktorët në këtë problem. Për faktorin e por kemi 2 në logaritëm, pra këtë 4 që në shkojmë si 2 në 4, tash këtë 4 i shkon gritet për mi 3-shin dhe del 3 në 4 me bazë rraja 4 e 2-shit. Kjo është e barabart me 2 në logaritëm i 9-shit me bazën rraja 4 e 2-shit. E kjo është e barabart me 2 në ne thjepër logaritëm i rraja 4 e 2-shit me bazën 9. E kjo është e barabart me 2 në ne thjepër ne e 2-ta log i 2-shit me bazën 9. E kjo mund të shkruhet si 2 në 2 thjepër log i 2-shit me bazën 9, që është një sigur se 2 në 2 log i 9-shit me bazën 2, që dhe më thonë se 2 në log 9-shit 4 me bazën 2, e kjo është 89. Pra, shpreja e por është 89, besoj se isha i qartë. Kalojmë shprejën e dytë. 4 në fuqin log i 2-shit me bazën e 4, ta? Këtë në fakt mund të shkrujmë në këtë formë. Ne e 4 ta në fuqin minus log i 2-shit me bazën e 4, ta? E kjo është 2 në fuqin minus ne, që dhe më thonë është ne e 2-ta. Sepse kjo minus i këtë shkën delë për mi 2-shin dhe automatikisht në bazë një regullë, pra në bazë për kufizimit logaritmi në fakt, na delë ne e 2-ta. Dhe në fund të kanë metë logaritmi këto. 4 në fuqin minus logaritmi 9 me bazën 16. Pra kemi 4 në minus logaritmi 9-shit me bazën 16 është e barabart me 4 në minus logaritmi 3-shit me bazën 4. Kjo po ditë sepse 9-shit shkruhet si 3 në 4, 16-shit 4 në 4 dhe 4 thjeshtuhen. Në bazë të rregullës logaritmi i fuqisë që ka eksponentin e njëjtë me eksponentin e bazës. Dhe në këtë rast minusi, pra këtu, minusi shkon për mi 3-shin dhe del 4 në fuqin logaritëm i 3 në fuqin minus 1 me bazën 4, që është 3 në fuqin minus 1, e kjo është barabart me 1/3. Në qoftë se rezultatet e fituara i zaventsojmë te formula ne, pra do të kemi e barabart me, pra 4 në fuqin logaritëm i 3 me bazën rraja 4 e 3-shit na dul 89 herë. Pastaj kjo pjesa e dytë na ka dhënë 1/2 herë, pjesa e fundit 1/3. Pra kjo është 89 thjepër 6, pasi ta pjestojmë na del 13/5. Përfundimisht logaritmi edhe në fillim e ka vlerën 13.5. Ju faleminderit shumë që ndoqët këtë video.